Vilmbrama të dashur miq. Sikundër e shikoni, unë personalisht gëzoj shëndet të plot. Mbas dy javësh i mbyllur në shtëpi, në një burg të detyruar, natyrisht e kam thënë edhe në media, nuk them që s'kam qenë infektuar, sepse s'kam të drejtë të dyshoj, por mënyra me të cilën emrat tan u bën publik është skandalos. Dhe skandalet këtu në Shqipëri vazhdojnë të ndjekin njëri tjetrin. Ky skandal jon mbase është më i vogël i skandaleve dhe krimeve që ndodhin në këtë vend. Një nat tek Artur Zhej ishte një mjeke nga Amerika, e cila tha që në qoftë se emri i pacientit do të ishte bërë publik nga spitali, ne do të ishim pushuar në vend nga puna. Të gjithë mjekët do ishin pushuar në vend nga puna dhe spitali do të kishte pasoja të jashtëzakonshme. Deri dhe në burg mund të shkonin njerëzit për shkeljen e privatësisë së tyre. Veç kësaj, ajo tha që njerëzit që dalin pozitiv me koronavirus nuk ju jepet një letër një fletshe, po ju jepen 16 fletë. A e kuptoni se në ç'vend jetojmë? A e kuptoni që ne jemi 16 flet prapa, po 16 flet janë 16 galaktika prapa? Ne jetojmë në një vënd në Albanistan, kush i thotë, do më thënë, po një vënd që përderi sa drejtojt nga ca njerës të këti loj, është skandaloze. Është skandaloze që një kryeministër i një vëndi të meret personalisht me dy njerës, kur nuk e ka bërë me askënd tjetër. Naturisht, edhe unë edhe Berti nuk do të lem me kaqë. Do të ndjekim në rrugë ligjore. Kjo nuk ka diskutim. Sepse shkeljet ligjore këtu në këtë vënd janë bërë të modës. Dhe sa më shumë shkelje ligjore të bësh, aq më inderuar ju duket vetja këtyre pronarve të këti vëndi, këtyre agalarve, këtyre bejlereve të këti vëndi që po e shkatrojnë në këtë vënd. E them këtë sepse këta janë ca, e thashe dhe pak më prarë, këta janë ca kriminelë. Për deri sa ata dhanë urdhër që të shëmbe teatri kombëtar, kur brenda kishte akoma njerës, te këta nuk mund të ketë jo vetëm besim, por ata duhet të shkojnë pa tjetër të përgjigjen para drejtësisë. Këta kriminel të pas krupull, do thosha, të pas shpirt, që shëmbën teatrin kombëtar në atë mënyrë, dhe ju e shikoni sot këtë boshllëk që ka krijuar tek mira dhe mira njerës, e në të gjithë Europën, krimi që ata bën me shëmbjen, por edhe krimi i jashtëzakonshëm që ata bën duke e shëmbur teatrin me të gjitha gjërat që ishin brenda. Vetëm vlera e materialeve personale që aktivistët tanë kishin atë natë atje, pa dyshim i kalon 50.000 eurot, sepse ishin generatori, ishin mjetë laptop, mjetë të ndryshme, bicikleta, gjëra nga më të ndryshme që mbetën dhe u varrosën aty në atë natë. Dhe kjo polici, kjo është një polici bazhibozuke. Janë bazhibozuk që i vodhën të gjitha materialet tona personale, nuk po flasë për materialet e shtetit, sepse ato ka të tjerë që do përgjigjen edhe ata, naturisht nga pikpamja e drejtësisë, por nga pikpamja individuale, personale, ata janë bazhibozuk, hajdutër, për deri sa i morën dhe i vodhën mjetet personale dhe nuk i kthyen, nuk lajmëruan asë njeri se ku janë mjetet personale të njerëzve që ishin atë natë këtu. Dhe prandaj them, neve nuk do të dorëzohemi. Sikundër e patme neve shkuam në për rrethe dhe u pritëm në mënyrë të jashtëzakonshme nga njerëzit. Dhe ky aksion i joni do vazhdoj në për rrethe, do vazhdoj në Tiranë në forma nga më të ndryshmet. Ne nuk do të dorëzohemi. Ajo që ne kemi bërë janë shumë kallëzime që kemi bërë në SPAK. Edhe do të vazhdojmë të bëjmë kallëzime në SPAK. Ndonëse unë, them të drejtën, kam mendimin që SPAK-u duhet i kishte filluar kallëzimet pa ndërhyrjen tonë, sepse krimi, shkelja e ligjit në çështjen e teatrit kombëtar është evidente dhe kjo është e dukshme në të gjitha ato kapilarët e saj. Dhe gjithë Europa në këtë drejtim është ngritur kundër kësaj gjëje dhe ne do të vazhdojmë të bëjmë një denoncim ndërkombëtar përsa i përket çështjes së teatrit kombëtar, sepse me teatrin kombëtar nuk është shëmbur vetëm një ndërtesë,
është shembur demokracia në Shqipëri. Është shembur demokracia, është shembur liria, është shembur qytetaria në Shqipëri. Prandaj ne nuk do ta lejojmë sepse kjo ishte një vlerë e jashtëzakonshme europiane. Dhe këtë vlerë europiane ne nuk do të lëmë të na i përdhosin, të na i në përkëmbin ca çapaçul si ky i kryetari bashkisë, që sillet si rrugaçe dhe sot e kësaj dite, që me paturpsin më të madhe, thot do shpallim konkursin, njëherë që thonë që e kishim projektin, tash i shpallim konkursin, si e prish ti, ku nuk e shpallur as konkurs, si e prish ti, këto janë të gjitha shkelje ligjore, po do të përgjigjen për të gjitha këto. Askush nuk do t'i falë, kushdo që ka bërë krimin e shëmbjes së teatrit kombëtar, e shëmbjes së demokracisë shqiptare, në këtë akt kriminal barbar, natyrisht që nuk do të kaloj letë. Unë pata një komunikim direkt me gazetarin e Le Monde-it, i cili botoi atë artikull shumë interesant, dhe ai ishte i tronditur. Ishte i tronditur, i befasuar, i nuk di çfarë të them, nuk gjej dot fjalë. Edhe unë i thash, e di si është sulmi që bën ata, ky sulm fashist, i thash, është njësoj si nata e kristaleve që bën nazistët. Më tha ai, po aty kanë vdekur njerëz, më tha mua. Po thash, po dhe këtu u shëm teatri kur njerëzit ishin akoma brenda dhe mund të kishin vdekur në qofë se njerëzit nuk do të kishin dalë vetë. Pra, unë nuk gjej asnjë dalim nga ajo mënyrë fashiste e shëmbjes së teatrit kombëtar me ato që kanë bërë nazistët dhe fashistët. Dhe këtë unë e kam bindje absolute, sepse si do që tjetë, një mënyrë komunikimi mund të gjendi kur dhe vetë Europa, Këshilli Evropian, të gjithë kërkuan dhe thanë që duhet dialog, bisedoni, ndërsa ta në mënyrën më të pabes, ashtu si s'mund të vinë vetëm skuadronet, fashiste, natën, me mjetet të rënda, me justifikime nga më idiotet që një ministri brëndshëm nuk mund të ta bëj, që thot kishim sinjalizime, thot, për eksploziv në teatrin kombëtar. Pra ndaj i ndërhyjnë forcat reneja. Në një kohë që disa ditë më parë, kryeministri i tij, Saleh Sultani i tij, tha që ata nuk hynë fare në teatr. Ai kuptoni se tallava janë këta që qeverisin vendin tonë? Dhe unë e kam thënë dhe vazhdoj të them. Po si mër zotrinj, në qofë se ju kishit të dhëna që këtu kishte eksploziv, si e filua ta shëmënit? Po si kur aty të shpërthejnë të një gjëtë vdisin me policë, me aktivistë, me qytetarë, me artistë, me të gjithë njerëzit brënda? Po ku jini juve, ku jetoni juve? Po kini shpirt juve, po kini ndërgjegje juve, po kini ndjesi juve? Atëherë unë kam të drejtë besoj, ju jeni kriminel. Jeni kriminel për derisa nuk funksionoj edhe shërbimi informativ, se ju duhet të keni një shërbimi informativ, që t'ju informonte që atje kishte eksploziv apo s'kishte eksploziv. Pra të gjitha këto, në të tërën e tyre, përbëjnë pikrisht këtë ndjesi që ne kemi, që në Shqipëri nuk funksionon demokracia. Shikoni se ç'bëhet, të dashur miq. Shikoni se ç'bëhet, edhe dje lexova një lajm që më duk tronditës në kuptimin e vërtetë të fjalës, që prokuroria, policia, që të kërkojnë një dokument nga kadastra, nga zyra e kadastrës, janë gjithsej 9 dokumenta, duhet të paguajnë. A e kuptoni se ku jetojnë, domethënë të paguajnë nga 7000 deri në 20000 lekë të vjetra. Për çdo flet që do të marrin nga to. Kjo është njësoj si ti vësh shkopin në rrota drejtësisë, ti vësh shkopin në rrota policisë, ti të ndihmosh krimin me këtë. Sepse mirë i pagoj, po ja si pagoj, sepse për një vonesë, për një arsye, atëre edhe proceset, edhe hetimet do të vazhdojnë të shtyhen. Kjo është një ndihmë që i bëhet krimit, korrupsionit. Dhe kjo është evidente, sepse bashkimi i krimit me politikën ka vendosur në pushtet mafian. Dhe mafia vazhdon të drejtoj këtë vënd. Shikoni se që po bëhet me Tiranën. Shikoni se si pastrojnë parat e pistë. Është një film i shkëlqyer i Francesco Rosit i viteve 60 që titullohet Duart mbi qytet. Dhe aty flet në mënyrë të përsosur se si funksionon mafia e ndërtimit me politikën bashkiake. Kush ka mundësi ta shikoj, leta shikoj dhe do të kuptoj se ç'është mafia në pushtet e lidhur me krimin, se të gjithë kullat që ndërtohen në Tiranë janë pastrim i parave të pista. Parat e pista që do të duhen për të blerë zgjedhjet e ardhshme, parat e pista të drogës që jemi në Kolumbia e Europës. Këtë e kemi parë, e shojmë dhe të gjithë media botërore tashmë e ka shprehur këtë shqetësim.
Jo vetëm Këshilli i Evropës e tjera tjera që na kanë vënë ato 15 kushte, kjo s'diskutohet, kjo është evidente. Por edhe një intelektualet, edhe tashmë i është qjerr maska këtij pushteti të paskrupullt, këtij parlamenti karagjos, që marrin vendime dhe bëjnë ligje për interesat e njërit të tjetrit. Domethënë, në këtë vend nuk funksionon asgjë. Që shfrytëzohet edhe pandemia shfrytëzohet për interesa politike. Dhe prandaj në këtë aspekt them që neve nuk do ta ulim kokën. Sot ishte një lajm tjetër. Një lajm tjetër i lexova që Gjergji Thimion e kanë kërcënuar me vdekje. Këta kriminal të vrasin. Unë e besoj këtë që e kanë kërcënuar me vdekje. E besoj sepse kur ata bën gjestin e tmerrshëm të prishjes teatrit kombëtar me njerëzit brenda, e besoj që ata e kanë kërcënuar dhe Gjergji Thimion me vdekje. Pastaj duhet të them ç'bën prokuroria këtu, që bën spaku këtu, Gjergji Thimio mund edhe të shpifë, unë nuk them, por ti, pse se merë këtë dosje, a i të dha dhe numërin e dosjes në Francë, pse nuk e merë ta hetosh, magar një pyetje thjesht të bëhet në Francë, në këtë dosje, tak, edhe nëzirët, është e vërtet, apo së është e vërtet. Edhe në qofë se Gjergji Thimio ka shpifur, ta futi në burg, por në qofë se Gjergji Thimio ka të drejt, atëre ky kryeministër duhet të shporret një orë më parë. Nuk duhet në këtë vend askush të drejtoj dhe të bëj atë çka i doj qefi ati. Ky vend nuk është sultanat. Nuk është sultanat as i njërit, as i tjetrit, që mund të pasuroj vetëm një grusht njerëzish dhe të varfëroj pjesën më të madhe të qytetarëve. Qoftë edhe me taksat, qoftë edhe me rritjen e çmimeve, qoftë me të gjitha gjërat. Dhe bën vetëm propagandë. Dhe kam thënë herë tjetër, propaganda e tyre është gati perfekte. Është një propagandë e marrë e frymzuar nga propaganda goebbelsiane, nga propaganda naziste. Kështu veprojnë ta edhe në për Facebook-era, ku futin emra falso, që të kërcënojnë me jetë, që të kërcënojnë me familje, që të fyen, që të poshtrojnë, që të shajnë, për të mos folur pasaj për lëpilapsat të tyre. Lëpilapsat e tyre që shkruajnë në për media, lëpilapsat e tyre që i mbrojnë në për një karrike, që i mbrojnë për dy lek, që i mbrojnë për një projekt, kjo është e turshme. Dhe në këtë vend mendoj se ka ardhur koha që gjërat duhet ndryshojnë, dhe duhet të ndryshojnë në mënyrën më radikale të mundshme, sepse është e pamundur që këta njerëz e kanë dhunuar qytetarin e këtij vendi në mënyrën më skandaloze, që e kanë detyruar qytetarin të me bukën e gojës, që në qofë se ti ju kundërvijesh, atëre këta të heqin bukën e gojës. Ky është një nga krimet më të mëdha të njerëzimit, do thosha, dhe është një nga shenjat e qarta të diktaturës fashiste. Dhe këtë neve nuk duhet ta lejojmë. Shikoni se ç'bëhet. Neve gjithmonë kemi thënë që njerëz do t'u vinë në shtëpi tuaja. Dhe shikoni, në shtëpitë e të gjithë qytetarëve të Shqipërisë ka hyrë dhuna dhe diktatura. I nxjerrin njerëzit nga shtëpia pa e pyetur fare se kush je, se çfarë je, se ke gjëra private, se s'ke gjëra private, dhe i zhdukin. Tashti po i thresin mendjes edhe ca të tjerë që deri më dje flinin gjumë. Prandaj unë them, duhet të gjithë të ngrihemi. Dhe ne, aktivist, qytetar, artist, jemi për herë këtu. Ne nuk do ta ulim kokën. Këtë ta ketë mendjen e fjetur kushdo. Ne nuk do ta ulim kokën sepse jemi me të drejtën. Parlamenti Europian, Komisioni Europian, intelektualit Europian, shtypi përparimtar, botërose ka dhe shtypi jo përparimtar, së është në një çudi e madhe, të gjithë janë me ne. Dhe prandaj neve jemi të bindur që ky teatr duhet të ndërtohet aty ku ishte, ashtu siç ishte. Ata nuk e kanë më alibin të thonë që ishte prej tallashi, që ishte i ftohtë, që s'kishte banjo, që s'kishte këtë, që ata mund ta ndërtojnë me 220 banjo, që të ketë edhe për familjarët e kryebashkiakut të Tiranës, edhe për familjarët e kryeministrit të vinë të futen nëpër banjo, me që merakun e kishin te banjot, edhe mund ta ndërtojnë në mënyrën më moderne, por ashtu siç e ka projektuar Giulio Bertè. Ky është e vetmja mënyrë për të treguar që në Shqipëri do të rivendoset demokracia. Shembulli i teatrit kombëtar do thotë që në qoftë se ai teatri ndërtohet dhe do themi që ai demokracia në Shqipëri po funksionon. Në qoftë se ai teatri nuk ndërtohet ashtu si ishte, do themi që diktatura fashiste në Shqipëri po vazhdon të ekzistojë. Dhe ne qytetarë nuk do të lejojmë, qoftë me protestat që kemi bërë, që do të vazhdojmë t'i bëjmë dhe që nuk do t'i lem të qetë në asnjë mënyrë. Nuk do t'i lem sepse
Kjo është një çështje me interes të jashtëzakonshëm kombëtar por tashmë edhe me një çështje të jashtë është një problem I madh ndërkombëtar. U shpall teatri kombëtar pasuri europiane. Europiane u shpall teatri kombëtar. Dhe ju shkatroni pasurinë europiane me çdo drejt. Kush jeni ju? Kush jeni ju? Prandaj ne nuk do ta ulim kokën. Po e përsëris shpesh këtë, do të vazhdojmë protestat tona, do të organizohemi si tjetë e mundur më mirë, por gjithsesi jemi këtu. Jemi këtu dhe nuk do të shkulemi që këtu, derisa kjo e drejtë jon të fitoj dhe të fitoj përfundimisht. E patë se të nodhë edhe me kontrol në lartë shtetit, ne kemi bërë kalzime në SPAK. Dhe mënyra më e mirë është pikërisht që neve të luftojmë me aksione direkte. Ne kemi vënë fytyrën tonë, kemi nënshkruar në kallëzimet që kemi bërë në SPAK. Dhe kemi kallëzuar që nga kryeministri, që nga ministri Brendshëm, që nga kryebashkiaku, të gjithë I kemi kallëzuar dhe kemi vënë emrat tanë. Pse? Sepse jemi të bindur që këto janë aksionet e duhura. Mbase sot deri më tani nuk është bërë në një gjë e jashtëzakonshme. Por gjithsesi neve shenjën e kemi lënë atje, në mos sot, nesër, këto do të gjykohen. Do të hetohen dhe do të zbulohet e vërteta ashtu si ç'është. Prandaj neve do të vazhdojmë me aksionet të këtij lloji, pa diskutim, për herë më tepër do t'i thellojmë dhe gradualisht do të rritim edhe rezistencën tonë, në të gjitha mënyrat, neve nuk do t'a lejojmë. Nuk do të lejojmë që diktatura në Shqipëri, kjo diktatur fashiste, të vazhdoj të bëj ashtu si I do qefi. Të shkel të drejtat e qytetarëve, të shkel privatësinë e qytetarëve, të varfëroj qytetarët, të pasuroj vetëm një grusht njerëzish, që s'ka asgjë të majtë. Ky është një sekt, e kam thënë dhe 10 herë të tjera, po e përsërisht, është një sekt, që si sekt I atyre vajzave që vranë veten atje, kshu janë edhe këta. Këta janë një sekt I lidhur që pasurojnë dhe mbajnë njëri tjetrin. Dhe pasurojnë vetëm një grusht njerëzish. Dhe harrojnë, jo harrojnë, por mendojnë vetëm për veten e tyre dhe nuk ju intereson fare interesi I kombit, interesat e qytetarëve dhe interesi mbi gjitha kombëtar. Ata nuk kanë respekt as për simbolet kombëtare, e kam thënë herë tjetër, e përsëris. Na erëzuan dhe kanë thënë edhe shumë të tjerë. Erëzuan atë flamur, nuk u kushtonte asnjë. Gjëja e parë që të bënin të ishnin flamurin, jo që duhet të zbrasnin teatrin, po të ishnin flamurin, ata e shëmbën duke erëzuar flamurin, duke e varrosur flamurin kombëtar. Në të gjitha betejat, në të gjithë botën njerëzit janë vrarë për atë flamur. Kur kanë shkuar, kanë ngulur flamurin e kanë mbrojtur me jetët e tyre. Prandaj edhe ne jemi këtu të bindur që këta kanë bërë një gest antikombëtar. Shikoni se ç'po ndodh edhe me Kosovën e me të gjitha të tjerat, domethënë këta janë qeverisja më antikombëtare që ka qenë ndonjëherë, më antikulturore dhe më çnjërzore që mund të ketë qenë ndonjëherë. Prandaj, të dashur miq, neve do të jemi këtu dhe sa më shumë të jemi, aq më mirë është. Është për të mirën e të gjithëve, për të mirën e familjeve tuaja. Që nesër pas nesër ne të vendosim një raport të ri midis qytetarëve dhe politikës. Ne nuk duhet jemi të varur nga politika, që nesër ata na japin një vend pune dhe ne duhet të bëhemi peqelepe për ta. Jo, çdo qytetar që është I aftë në profesionin e tij, pavarësisht se kush vjen në pushtet, duhet të respektohet në dinjitetin e tij. Dhe për këtë ne po luftojmë që të fusim edhe qytetarinë në politikën shqiptare. Shumë kush dëgjoj shpesh që kush do të vijë, ja iku Edi Rama, kush do të vijë? Nuk ka rëndësi kush do të vijë, kush do që të vijë, por rëndësi ka të iki ky, të iki ky dhe pastaj mund të bëjnë të gjitha rregullat si duan dhe nesër, në qoftë se ata që vinë, nuk e bëjnë ashtu si duhet, neve dhe ata mund t'i rrëzojmë, edhe ata do t'i ndryshojmë, dhe kështu ndryshon edhe mentaliteti, edhe psikologjia, dhe themi që nuk janë të pazvendësueshëm, duhet të heqim dorë nga mentaliteti, nga psikologjia e njëshit. Nuk është njëshi që vendos për fatet e një familje, të një grupi shoqëror ose të një shteti. Janë qytetarët, është bashkësia e qytetarëve, është ndërgjegjësimi I tyre, është më pasurimi kulturor I tyre që e çon përpara një vend, dhe jo njëshi. Njëshi gjithnjë ka sjell dëme. Natyrisht, individi ka rolin e vet në lëvizjet shoqërore, por ama në këtë rast, dhe duke pasur parasysh edhe psikologjinë tonë, të shqiptarve, ne duhet të heqim dorë nga njëshi. Njëshi është njësh, e kupton? Do më thënë, për mendimin tim, nuk duhet të bëhemi vasal të numrit një. Sepse e shikoj, gjithandej,
kudo. Në të gjitha këtu se kam vetëm me qeverisjen e tanishme, po për shembull shikoni edhe qytetarët në të gjitha tubimet politike njëshin e adhurojnë si me qenë Zeusi. Në të gjitha partitë politike. Kush është kryetari, ai adhurohet si me qenë ku e diun shpëtimtari Jezu Krishti etj. Muhamedi si doni juve. Prandaj neve pikërisht edhe këtë mentalitet do ta heqim që vendimarrja të jetë sa më kolegjiale, që të jetë sa më e përhapur, që njerëzit të komunikojnë me njëri tjetrin. Prandaj ne ju ftojmë dhe kërkojmë që sa më shumë qytetarë të na bashkohen, të jemi të gjithë bashkë për të shporur këtë të keqe të madhe që ka zënë vendin tonë. Aktualisht, që po e turpëron gjithandej, që po e shkatron ekonominë e vendit, dhe mbi të gjitha të jemi bashk për të ardhmen. Shpesh dëgjoj edhe vazhdoj të them këtë, që ndonjëri për të justifikuar thotë, ishte e politizuar çështja e teatrit. Po, çështja e teatrit ka qenë e politizuar. Po, ka qenë e politizuar nga rilindja. Ishin ata që përhapën thashë themnajën e madhe që ky teatr nuk vlen, që nuk bën, dhe ishin ata që donin ta shëmnin. Dhe jo ne nuk politizuam asnjë gjë. Ishin ata që politizuan, që thanë, kjo ishte një ndërtesë fashiste, kjo ishte një ndërtesë ku deri në idiotësira të pamënta, që kjo ishte një shtëpi publike, e më thash. Domethënë, ata e kanë politizuar. Dhe pikërisht kundër këtij politizimi jemi kundër vënë ne. Naturisht, ne jemi të hapur për të bashkuar me çdo forcë që është kundër këtij regjimi. Gjithë opozita, për mendimin tim, duhet jetë e bashkuar për të rrëzuar këtë të keqe të madhe që ka zënë vendin. Pa dallim se kush janë, si janë, që janë nesër, i zgjidhet edhe çështja e pushtetit. Zgjidhet edhe vota, kushdo do të votojë atë që ai e sheh të arsyeshme. Por sot e keqja më e madhe është ky sistem diktatorial që këta kanë vendosur. Ky sekti i rilindjes duhet ikë një orë më parë. Shikoni zgju përdorin ata në parlament, me këta të majorancës, e kini parë se zgju përdorin, zgju fyeshe edhe për ne personalisht. Ata që kanë qenë, më falni, pa brek në bëth, edhe në bëjnë atje, në vishën të ashtim e Armani, e kujtion sësi, me veturat të shtrejnëta, me stravila, edhe vinë edhe në përgojojnë. Neve nuk do t'i lejojmë, prandaj të gjithë së bashku, duhet të ngrihemi e t'u themi shporuni. Të gjithë këtyre, të këtij sekti të ndyrë, të këtij sekti kriminal, që tenton vetëm të mbush xhepat e vet dhe të vrasë njerëzit, sepse gjithçka që po bëjnë shkon drejt vrasjes, domethënë kuptimin edhe të vrasjes fizike, se edhe këto kanë ndodhur, por edhe të boshatisjes së vendit, po e vrasin vendin, por largojnë rrinin nga vendi. Atëherë ne jemi këtu për të thënë jo. Ne nuk do ta lejojmë. Ne do të përpiqemi, do të luftojmë që ky vend të mos jetë më në këtë ndjesi, do më thënë të mos jetë më në duart vetëm të një Salep Sultani dhe të një grushti puthadorasish që i lëpihen nga mëngjesi deri në darkë. Qytetarët e Shqipërisë, qytetarët e Tiranës duhet të luftojnë të gjithë së bashku për të shporur këtë të keqe të madhe që ka zënë vendin. Ne jemi këtu, ne nuk do të lëmë njëri në balë. Ju falenderit. Bëfshi një natë mirë. Faleminderit juve.